Këngët më të bukura të festivalit në radio televizion shqiptar sipas meja dhe është e kënduar nga Sara Bajraktari. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Është studi e parë ku ju keni shkuar mbas festivalit apo keni shkuar në studio tjetër? Jo, kam shkuar tani në vende Keni shkuar, kështu jeni familiarizuar me studion. Nuk kujtohet se do kishit emocione. S'keni emocione. Pak, po të mira. Gjë, kënga ishte shumë e bukur dhe sigurisht ka merita që ka bërë këngën, por ka meritë jashtëzakonshme Sara Bajraktari që këndoi. Shumë faleminderit. Ishte një gjë që nuk e prisja? Po. Ishte një gjë që nuk e prisja. Me fjalë ti u futën në festival dhe ti nuk e çoje në përmendje që mund merrje një çmim? Tani shpresa vdes e fundit, por që me gjërat, domethënë me këngëtarët që ishin aty, me emrat, e shifja pak të vështira të ishte përgjegjësi shumë e madhe që të merra pjesë mes gjithë atyre emrave që kanë vite në skenë dhe që janë shumë të njohur. Po, kush janë ato emrat? Shumë cilët emrat të emocionojnë më shumë kur i dëgjon? Po, që nga fituesit e çmimeve, Arina Ara, Elvana Gjata, Albëria Dërgjonaj, kush ishte tjetër, Kamila Islamaj, Irenis Gjoka, gjithë janë me... Sigur të varet nga ty, kujt e vet çmimin e parë? Përveç këngës Ajër, o donjë. Kursa që do jepja vetes një. A do jepja vetes, a? Se di, nuk e di. Kur të bëjmë dhe unë profesioniste që ti gjykoj këto, këtë them. Nuk do të thuash, se unë jam i sigurt që një opinion e ke në kokë, kupton? Se nuk ka mundësi mos e kesh një opinion në kokë. Nuk do të thuash, në fakt e bën mirë, që mos prishesh. Gjë, po qa momenti ishte kjo, më tërgo pak, ti je 16 vjeçër, më tonë dhe ti ke bërë gjëra në të botë, por nuk besoj se ke provuar emocionet të tilla. Në skenë kam mirë për përpara, por që emocione si këtu nuk kisha provuar ndonjëherë, ishte shumë e panjohur për mua. Gjë, ka përshtypjen që festivali Radio Televizion Shqiptar ka një audiencë të madhe. Nuk ka të krahasuar me programet ku ti ke marrë pjesë. Pikërisht prandaj kisha më shumë emocione. Në fakt e kanë ndjekur, unë nuk kam takuar ndonjëri që mos e kanë ndjekur, sidomos natën e tretë finale. E çfarë bëre më njëherë mbas fitores? Çfarë bëra? Qava njërë të sqyrohesha. Edhe kur mora çmimin, edhe më vonë, domethënë sigurisht që po gëzoja, ulëm, bëm si një tip mbledhje në thonjza me familjen, duke diskutuar gjëra, domethënë, ç'a ndodhi, ç'a s'ndodhi, si ja kaluam, ç'a mendojmë për gjërat që ndodhin, domethënë. Jo, kush është robi më i gëzuar mbas teje në këtë botë për suksesin tënd? Mami? Mami sigurisht, po që mund të jenë edhe më shumë, nuk e di. Unë kam marrë vesh një nga personat që është gëzuar e ka emrin Exona. Po. Me gjëra fjala Exona është këtu, këngëtarja e njohur është këtu, e kemi këtu. Edhe unë sot e mora vesh që Exona është shumë e lidhur me Sarën, ka qenë një lloj kështu, e kanë patronazh në terma artistik, le të themi. Po do ta shohim herë tjetër në këtë studio Exonën. Apo jo Exona? Po. Dgjoj, po më fol si për ktimin e festivalit. Ti ke qenë më e vogël atyre, ke ndjer, nuk e di, nga pjesa tjetër e pjesëmarrësve ke ndjer në një lloj kështu, të kanë parë kështu, të kanë përçmuar si të vogël, ama ke gocë vogël apo të kanë begenisur, kanë respektuar. Në fakt kam pasur shumë feedback të mirë nga shumë këngëtarë me shumë emër që vinë më komplimentonin për zërin, për këngën, nuk ka pasur asnjë, domethënë nuk më kanë vlerësuar njëri aty, sa kam dëgjuar unë që kam parë. Kisha të gjithë me thënë, kush më ka folur, vetëm komplimenta më ka thënë, nuk është se më ka korrigjuar njëri që, ose më ka bërë një koment të keq, sigurisht që jo, se... Gjo, mua më pëlqen shumë muzika, por nuk jam në gjendje të shquaj, të dalloj, nuk e një problem të vogël që robi mund të ketë gjatë këngës. Ti vetë ke pas një problem gjatë performancës apo jo? Atëherë, ta themi që unë si Sara, jam shumë perfekcioniste edhe kur vjen puna tek këndimi, unë e shikoj vetën domethënë me shumë përpikmëri. Kap edhe gabim më të vogël që ndoshta dhe jurist nuk i ka rënë në sy, unë e kap domethënë sepse kam një imazh timin edhe në fund të ditës për mua e mira s'ka fund edhe unë dua gjithmonë që ta përmirësoj atë performancën time. Po skena ti jep emocion ty? Shumë. Po nuk është emocion që të bllokon. Jo. Në fjalë të karikon më shumë,
Tani, varet... Si është, momentin që prezantuesja thotë dhe tani, përdon, Sara Bajraktari del në skenë, ke dritur ajo? Varet, për shembull, natën e parë kisha. Në fakt, edhe natën finale, por që i menaxhova mirë. Dolën për mirë, domethënë, ato emocione, nuk është se më bllokuan. Po ndërkohë që je duke kënduar në skenë, një skenë të tillë, është skena më e rëndësishme në Shqipëri. Ti ke spektatorë përpara dhe ti spektatorët i shef apo ti as e ke mendje fare të spektatorët? Unë futem personazhin e këngës, edhe unë harroj çfarë shoh aty, domethënë, mundohem që të fokusohem në një vend edhe thjesht e ndjej këngën që ta përcjell dhe tek publiku. Dhe ti sallën e supozon që është bosh fare, duke marrë parasysh fare, domethënë, nuk e llogaris. Këtë këngë ka bërë Adrian Hila? Po. Unë e mora vesh nga Gjergj Leka, që ishte këtu para teje. Edhe ai kishte pëlqyer shumë gjithashtu, i le shprehu edhe këtu, dhe bisedat që unë pata me Gjergjin. Ishte Adrian Hila që të zgjodhi ty, apo që ti që ja kërkove? Dhe i the, lutem bëj një këngë. Tani edhe sikur unë mund t'ja kërkoja dhe mund të mos më zgjidhte, se sigur që ka shumë variante, por që jam shumë e lumtur që më mori përsipër, domethënë, të më bënte një këngë. Se edhe mund të kishte thënë jo. Unë Sara jam shumë kureshtar për të procesin që i paraprin natës kur ti del për herë të parë, që është një proces gjatë cilit ti e përgatit këngën. Edhe këngëtari ka nevojë për shumë kohë në dispozicion për ta përgatitur një këngë si kjo? Sa kohë duhet për ta përgatitur dhe për dalë në skenë? Për të bërë këngën në studio dhe pastaj për ta çuar në skenë apo për të nga fillimi që kënga del dhe ti e merr nduar deri në momentin që del këtu në skenë? Tani për orkestrimin, për krijimin e muzikës nuk është në dorën time, është në dorën e kompozitorit. Pastaj, në momentin që unë marr këngën, kënga duhet bëhet e imja, duhet të piqet, i themi neve. Do me thënë që duhet ta ushtroj shumë këngën dhe të futem në personazhin e këngës që unë, kur ta këndoj, mos të jem e ftohtë për të përcjellë emocion. Dhe ta këndoj saktë, sigurisht. Ti këto provat i bën vetëm në vende të caktuara, ku ka piano, ku ka vela muzikore, apo edhe në shtëpi këndon? Jo, nuk shkoj nëpër vende kështu. Thjesht në shtëpinë time dhe pastaj që kalojmë te provat në skenë, që janë shumë të nevojshme, domethënë, dhe shumë të mira. Po shumicën e rasteve, domethënë, në shtëpi. Kush është këngëtar shqiptar që ti e shmon shumë? Ikson Ademi. Edhe Aurela Gaçi më pëlqen shumë, sepse është shumë e zonja në skenë. Në fakt, lexova një intervistë tënde ku ti ekspozoje para pëlqimit të tua lidhur me këngëtarët dhe kishe veçuar Ariana Granden. Po, të huaj, po. Të huaj dhe Aurela Gaçin. Po, Aurela Gaçi për çfarë pëlqen? Do të thënë, kur del Aurela në skenë, nuk është, si ta them unë, skena me Aurelen, por është Aurela me skenën. Do me thënë, nuk e mbyt skena dhe nuk e di, ka një energji shumë veçantë dhe është super e saktë. Edhe është nga këngëtarët më të mira që kemi ne këtu në Shqipëri. Ajo e di që ti e pëlqen shumë? Besoj se e di, sepse tek venuja që ka Aurela, kam shkuar një herë dhe në një kompeticion kisha kënduar këngën e asaj që ka Eminata. Dhe ajo kishte parë dhe më postoi edhe në Facebook dhe kur shkova te venuja më ngjitën në skenë dhe kemi kënduar bashkë. Një skenë. Më shkoj shpesh te venuja Aurelës, po s'ka qenë ky rasti. Jo. Ka. Apo kështu që di. Aurela Gaçi, edhe unë edhe Sara vdesim për ty. Në fakt edhe unë e pëlqej shumë. Është një nga këngëtarët që veçore dhe dëgjoj vazhdimisht. Kur jam në shtëpi edhe kur jam në makinë. Po Ariana Grande është e grande. Po ti shef ngjashmërimin midis vetes dhe Arianës në terma vokal apo jo? Jo, mua thjesht më pëlqen teknika, më pëlqen këngët, po që me thënë të drejtën këngët e Arianës nuk është se më shkojnë shumë me vokalin, sepse ajo është soprano, unë jam mezzo soprano. Edhe nuk është se nuk më shkojnë. Po ti, në planin vokal, me cilin emër të madh ngjan, që i afrohesh, të duket ty sikur i afrohesh? Ma thënë drejtën, thjesht unë në jetën time të përditshme thjesht këndoj
këngë të cilat mendoj që më shkojnë, po që këngëtar fix nuk mendoj që më gjanë zëri shumë. Më kanë thënë me Dua Lipën, po se di, nuk e di. Por nëse do duhet të shkoje në një konkurs Voice of Albania ose Voice of France, edhe taj procesi parë të blind audition do duhet zgjidhje një këngë, Kam shkuar. që të prezentoj, a ke shkuar? Po, kam qenë tek The Voice Kidsi. Jo i fundit e parafundit. E çka këngë kishte? Te blind auditions kisha Men's World. Edhe shkoj shumë mirë. Shkoj shumë mirë. Po. Kjo këngë e kujtosh? Kush e këndon? Unë e solla në variantin e Louisa Johnson, por që ka shumë variante. Po te Voice i madh, mund shkosh ti te Voice? Mendoj, po mund të shkoj, po që Është një lloj konkursi që të pëlqen, ëh? Me jurin, me kthyer me shtëpinë. Se mua më pëlqen shumë duke qenë si spektator në shtëpi, në fakt. Ka një lloj emocioni. Mamaja që të pret mbrapa perdes. Po, në qoftë se dua mund të shkoj, por që nuk mendoj, domethënë unë nuk e shoh të nevojshme që të kthehem prap. Tani mendoj që suksesi që ka arritur këtu e bën të panevojshme një pjesëmarrje. Nuk e di, unë kam shkuar nëpër kompeticione sepse kam dashur të shoh çfarë mund të bëj unë si këngëtare, çfarë mund të arrij. Kam dashur të sfidoj veten, edhe e kam parë se çfarë mund të bëj, edhe kush jam, që e kam njohur dhe veten artistikisht, domethënë, edhe nuk mendoj se kam nevojë më ta bëj. Mendoj që kam arritur në një pikë që e di se kush jam, domethënë, çfarë personaliteti kam në skenë dhe çfarë këngësh mund të këndoj. Ti mbas 10 vjetësh, ku do jesh? Ku do jem? Shpresoj të jem në një vend të mirë, me një karrierë shumë të mirë. Po jo në fushën e muzikës se ka fjalën. Ç'a do jesh duke bërë? Ku do jesh? Atëherë si e kam menduar unë, kam menduar që Më thuaj ëndrrën tënde shqiptar. ëndra ime është që të shkoj jashtë, ndoshta në Angli ose Amerikë, kam qef, domethënë, flas që kam menduar. Edhe të bëhem këngëtare, nuk që ishte njohur. Ne fara shqiptarëve, soi shqiptarëve ka demonstruar kohët e fundit që kur vjen puna te kënga ne prodhojmë, se kemi Dua Lipën që ti përmendë, po është Rita Ora, po është Bebe Rexha, po është një vajzë tjetër. Ana Exona mund ta ndihmosh? Ava po. Ava Max. Ana Max. Bile këndues është nga Fieri, nga Vlora. Edhe kështu që unë kam filluar të mendoj kohët e fundit që ne në fushën e muzikës në mënyrë genetike kemi diçka për të dhënë, apo ti mendon s'ka lidhje? Edhe unë kam vërë, domethënë me çka kam parë nëpër skena, në kompeticione, kam parë që ka shumë zëra të bukur edhe shumë talenta këtu në Shqipëri. Po ti kur vjen puna te muzika shqiptare, ç'a ndjek? Përveç Aurela Gaçit. Me thënë të drejtën, unë nuk e dëgjoj shumë muzikën shqiptare. Nuk e dëgjon shumë. Nuk është shumë shihet e mia. Më shumë merren me këto të huajat. Këta që po dëgjojnë tani thonë, po kjo sa mendje e madhe. Sa ndjek fare. Jo, sigurisht që unë dëgjoj muzikën shqiptare. Kam këngë të Elvanës, të Aurelës në celular. Por që nuk. Po edhe këto tjera të njëjtin që bëjnë, besoj, dëgjojnë më shumë muzikë të huaj se sa muzikë shqiptare. Sa ke ide? Nuk e di fare. Varet tash nga njeriu, nga shihet. Okej, vjen mirë që je sinqert, sepse njerëzit të tjerë dhe mund ta maskorin këtë dhe mund thonin të kundën. Ndonse nuk ndjekin fare muzikë shqiptare, më thonë, po ndjekim shumë, na pëlqen shumë filani. Unë për ta ditur se çfarë bëhet e di se unë dëgjoj sigurisht që dëgjon jetën e përditshme se nuk ke ku të shkosh pa e dëgjuar se janë këngë shqiptare, por që nëse domethënë sa këngë nuk është se hyn në shihet e mia që janë preferuara, thjesht kaq. Por nëse të shkojë në një konkurs ndërkombëtar dhe ti duhet të prezantohesh atje me një këngë shqiptare, ç'a këngë do zgjidhje? Përveç këngës që thonë Jodja dhe këndoi festival. Ka ndonjë këngë të muzikës shqiptare që ti mendon se me atë mund të paraqitesh shumë mirë në një kompeticion ndërkombëtar?
Se kisha menduar ndonjëherë. Se menduar ndonjëherë. Se kisha menduar ndonjëherë. Ama po ta bëj unë pyetjen në një kompeticion ndërkombëtar me një këngë të huaj me një e këtë qartë se ças gjithë, sepse këngët Me këngë të huaja. Këngë të huaja. Ndoshta kam disa opsione. Mund të shkoj marr një këngë tek zonës për të shkuar në një kompeticion ndërkombëtar. Po, tash Zona e ka zërin shumë të veçantë. Kështu që nuk e di sa do më shkonin. Gjë, po për festivalin çfarë mendon? Me thënë, ky impakti që festivali pati, jehone që festivali pati. Është i legjitimuar, se unë vetë nuk e kam se kam kuptuar çfarë ndodhi që pati kaq shumë jehon, kaq shumë diskutime. Me vërtet si viti dha më shumë vëmendje se ç'është dhënë në vitet e tjera. Është reklamuar më shumë, mendoj. I është kushtuar më shumë rëndësi. Nuk e di, ndoshta edhe nga njerëzit drejtues që morën në dorë festivalin, ndoshta ka të bëjë edhe ajo. Ti Vera Garbos nga takoj ndonjëherë? Po, se kam takuar. A shpesh? Është gjithmonë, ka qenë gjithmonë në prova. Si është Vera, vazhdon të jetë Vera shumë? Shiko, kam vënë që është shumë e kujdesshme me detajet, edhe intereson shumë, do të thënë që sa prova dolim ne të bënim na linte, sepse edhe për atë ishte e rëndësishme si dilim neve në skenë, nuk ishte thjesht show i rëndësishëm. Gjo, kjo është një bisedë e shkurtër, ne jemi në fund bisedës. Edhe një pyetje të fundit. Për ty Sara, ka rëndësi që të pëlqesh nga publiku? Apo ka rëndësi thjesht që ti e di që e zonja, unë konfirmua që e zonja, sepse një juri e specializuar dhe edhe pëlqeu të vlerësoj. Pëlqimi i publikut, numri i klikimeve në YouTube, ka rëndësi për ty? Tash i pëlqimi i publikut sigurisht që ka rëndësi për i këngëtar, se nuk përveç publikut nuk do të çojë juria përpara. Nëse nuk është publiku aty. Klikimet YouTube varet se shiko, ne i shohim nga jashtë, po që ndoshta thellë nuk janë të gjitha të vërteta ato që shohim në përklikime, në përlajke. Ka manipulime? Mund të ketë, nuk e dihet asnjëherë domethënë, po që në fakt e kam dëgjuar nga të tjerë, ja thonë shumë vetë që ka manipulime. Po, kanë ardhur kora të tjera. Kështu që nuk është të mbështetem shumë te klikimet në YouTube. Pastaj edhe me vota publiku nëse do ishte, prapë është. Po për ty ka një lidhje midis pëlqimit të publikut dhe cilësisë këngës? Unë kam përshtypjen një publiku zakonisht pëlqen këngët që janë gjë. Ky është mendimi im. Tash një publik që ndoshta nuk ka të bëjë, nuk është profesionist në fushën e muzikës, mund të pëlqejë diçka tjetër nga mund të pëlqej unë për shembull, që njoh pak për muzikën. Kështu që nuk e di, varet. Unë kam vënë sidomos këtu kur vjen puna te muzika shqiptare, ka vënë që këngët që kanë më shumë klikime në YouTube nuk më duket, shpesh më duken edhe banale si këngë, me motive gjithashtu banale. Sidoqoftë ky është një opinion im. Dhe përgjithsisht nuk bën një lidhje midis cilësisë këngës edhe pëlqimit masiv. Sara, unë ty të uroj shumë sukses, të falenderoj shumë që ishe këtu në studio. Faleminderit për ftesën. Edhe shpresoj që të takojmë edhe herë tjera në të ardhmen dhe ti të jesh ngjitur në nivele tjera. Edhe unë jam i sigurt që ti meriton ato nivele. Por për t'i arritur do duhet që të tentosh ti kapërcesh kufijtë e Shqipërisë, se po të rrish vetëm këtu në Tiranë. E mendon ti kështu? Po. Po të rrish vetëm këtu. E kam menduar, po. Po ti ke një mësuese shumë mirë që është Zona, kështu që ajo do të me siguri ta ka thënë këtë gjë. Të falenderoj shumë edhe sukses. Shumë faleminderit. Mirë dhe kjo është biseda që unë pata me Sara Bajraktarin, është këngëtare 16 vjeçare që mori pjesë në festivalin e këngës në radio televizion shqiptar dhe u vlerësua me çmimin e tretë. Është një sukses i jashtëzakonshëm i saj, këndoi këngë të bukur. Kjo është biseda e tretë që unë pata për sonte, dy bisedat e para kanë qenë me Lisem Bashkurtin dhe me Gjergj Leka. Me këtë të fundit folëm gjithashtu për festivalin në radio televizion shqiptar. Kjo është provokacja për sonte, kjo është provokacja e fundit për të vit, bashkë do shifemi në datën 7 janar. Është ditë e martë. Ndërkohë gjatë javës së ardhshme, të martën dhe të premten, do jenë 2 programe provokacja, të përbëra nga biseda që janë transmetuar ndërkohë në periudhën shtator deri në këtë moment.
Unë tani ju uroj, bashkë me Sara Bajraktari që është akoma këtu, apo jo Sara, gëzuar vitin e ri 2020.